Artan, kjo është rubrika Santi me spec, ruju. Ajde, më herë. Ko ka ru, s'ka ku shkon ma shumë, o veç gjak më qelë. Sele që aty që... A i keni thonë, gozdenca që i keni thonë? Soqme. Soqme. Soqme, ha, fëshe. Ka bo? Veç, cëllë këne, hak. Qatë një mu unë si Gjakovare. 13 që e zezë. 13 shizi. Që që sa premte. Cila është një kongë që e ngon kur je veç vet, e kënejt vjen marrë me një tjerë që për ngon? Rap Artani. Në i kongë? Që e ngon, ama kështu të vjen marrë me... Vjen marrë me një dikush që jetë ngu. Një ma, po, më spec koka kjo. Unë e kom një problem se si ku më hongër specat kur, koka zametshëm. Apo djek tha speci dhëndër, tha jo, tha goja po, speci jo. Speci jo. Çfarë? Qysh me kallzu tash se na marrin vesh krejt. Ky si ngon ato heq, po. Problemi është që është vërtet që si ngoj hiq. Edhe në kerr për shembull, e kom këput në krejt kablet e radios, e ngoj veç ato shka du une, nuk influencohena shumë, tash me aplikacion e ngoj Dukagjinin kur jam të hec, për shkak të informacionit më të saktë, edhe mi ditë çka ndodh për me s'mi përsërit këngë. Pjesën tjetër, kryesisht ngoj muzika të cilat i përzgjedhi vet, janë muzika do prej tyre shumë të vjetra, ngoj folklor shumë, Ndërvish Shaqen, Fatime Sokolin, ngoj ato të vjetra të Tofajet me Hadi Baramit, Kohës, Ymerizës, edhe këto i kom shumë për qef edhe i kom kështu me pasion i ngoj. Po, Dhe s'djen marre. Jo, ma çfarë marre. Jo, ke- Më pasar marre si isha bo 2 metra, o rob, isha me më i vogël pak. Se marrë atë vik. Marre të kohë, po i gati. Okej, hajde edhe një. Edhe një, ha, hajde. Eh, që kjo është e sillne. A, është tash e ke sill mirë. S'tash ku me rona i numër që s'është aty hiq. Tash e kum sillu botë e vjetër. Tash, na lume? Qasha. Lamella Zime 2. bona, na falni, ha. 21 she e kuqe. Oh, Kush është njeri i fundit që të ka shajt? Njeri i fundit që më ka shajt. Tash shkaj stunit, mas po ta definojmë shka është e shajt ne. Kështu si na i farë, mundet me konë edhe në rrjetet sociale. Një fundit më ka shajt njëri në rrjetet sociale, Që? më tha, qita një pjesë të vogël me Dalvin Mamush me super violinistin, të kongën e Qëmilës, e qita një, dul një, i cili ish prej zonës, kështu që s'kan lidhje me atë lloj muzike, tha më s'do kur hiq, tha se pas ke këtu pa lidhje. Ai, Për ndryshe më pëlqej tipi edhe lash aty në po rregull. dhe pa shiq, po jo. Jemi në kohë kështu në kohë liberale, edhe unë si tip jam liberal, e mendimi ti si pëlqen, po kush ta zor mi ngu, vëlla? Shka të mirë në gjeta. Po ka përce, edhe mu plot sende, se tash më nis sa s'na pëlqejnë mi shkru secilit, po Masnej po është që ai kish aktivitet kështu të lirë, kohë të lirë, ish Po, qysh jo. Po, në kohë të lirë, hin shkru në komente. Po, një mirë, ma mirë me shkru. Shkru mesin aty ato, nes mas nes, ku të mshe, kur të bëjnë ai gabim, thot atë ku më thonë. Ai është asi tipi që s'punon hiç edhe i thirr vëllon me Zvicra, po me qenë të parë se po du me ble edhe një iPad, edhe me telefon, edhe dy akaunta, me të dyjat me shajt, po. Sham ka e ke qitë këtë këngë, kështu, she vesh ti kështu, edhe femrat i shkruan ai edhe moshën, s'ka problem. I lexej që më kem pëlqej shumë, se kur e pash mas një çfarë tipi është ashtu, ai çudi qysh e ka ditë se ka nis, ma merr mendja që ka nis atë këngë në herë, kështu që Po dhe po edhe, kishe ai po jep në i farë. Hajt bre mo! Ai. Shumë mirë ke, super pyetje, bravo Santi, specin zbute pak. Hajde qëtu se po më duhesh pak. Se sot si kum një dhëmë pjesë, në zërë ma qëtë. Ka kja. Qa kimi në thonë?